E qartë, mirë, zotë Aziri, ndërkaq që ditën e sotme në samitin që po organizohet pranë në Tiranë, është e pranishme edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, ku ka kërkuar edhe njohjen e Kosovës nga Ukraina, pra, por me mirë kuptimin ka shprehur ajo se Ukraina është në një situatë lufte dhe se njohja do të vi pas fitores së Kievit. Mbas kësaj kërkese që do të bëjë zonja Osmani ndaj presidentit Ukrainës Volodymyr Zelenski, çfarë pritet të ndodhë, zotë Aziri? Nuk pres të ndodhë ndo një hap serios nga ana e Ukrainës në drejtim të njohjes së Kosovës, për shkak të luftës që bëhet atje, dhe ndëgjova me interesim përgjigjen e presidentjes Osmani, cila është një përgjigje diplomatike, sa i përket kërkesës për ndaj Ukrainës për njohjen e Kosovës. Dhe më pajtohëm me presidentin se Ukraina mund të njepë Kosovën në momentin kër ajo do të fitoj luftën ndaj Rusisë.